Grimpor dhe si non kryetare e partisë të shpallim sot dhe të propozojmë tre kandidatura për tre nga bashkitë shumë kryesore dhe të rëndësishme në vend, siç janë Bashkia e Gjirokastrës, Bashkia e Prenjasit dhe Bashkia e Pogradecit. Ato janë tre zonja të nderuara, të cilat ne kemi bindjen që do të përfaqësojnë ndërsisht Lëvizjen Socialiste për Integrim, do të përfaqësojnë ndërsisht Aleancën tonë të Përbashkët për dëzërin dhe nevojat e qytetarëve në zonat ku ato do të kandidojnë, dhe më konkretisht ne propozojmë sot kandidaturën e zonjës Zamira Rami për kandidate bashkie në Gjirokastër. Aktualisht zonja Rami është prefekte e këtij qarku, matematiciene, njëkohësisht kontabiliste, e cila ka ushtruar më së miri detyrën e saj në të gjitha funksionet që ajo ka kryer deri më sot. Kandidatura e dytë për kryetare bashkie në Prenjas është zonja Miranda Rira. Aktualisht zonja Rira është deputete e Kuvendit të Shqipërisë dhe gjithashtu sociologe, pedagoge në Universitetin e Elbasanit dhe të Tiranës. Për bashkinë e Pogradecit do të kemi kandidaturën e zonjës Diana Mile, me profesion arkitekte dhe me një eksperiencë të gjerë në këtë fushë. Zonja Mile është gjithashtu një pedagoge shumë e nderuar me eksperiencë të gjerë edhe në Universitetin e Tiranës. Unë jam e bindur se duke besuar në potencialin dhe vlerat që përfaqëson secila prej këtyre kandidateve, Lëvizja Socialiste për Integrim dëshmon edhe një herë se është një forcë politike që realisht vlerëson rolin e gruas në shoqëri dhe në vendim marje. Këtu gjë rastin të përshëndes edhe nismën më të fundit me ndryshimet të bëra në kodin zgjedhor, ku këshillat bashkiak do të përfaqësohen me 50% gra. Kjo është një nismë të cilën ne kemi mbështetur edhe nëpërmjet deputeteve tona që përfaqësojnë pra në Kuvendin e Shqipërisë, por gjithashtu është një nismë të cilën Lëvizja Socialiste për Integrim e ka nisur që nga viti 2013, kur ne u përfaqësuam në listat tona në fakt me 50% të listave kandidate gra dhe vajza. Kjo është pjesë e politikës tonë dhe ne mendojmë dhe kemi bindjen se sa më shumë gra në politikë, sa më shumë gra në vendimarrje, aq më e mirë do të jetë politika shqiptare, aq më efikase dhe aq më pranë qytetarëve shqiptarë. Faleminderit, nëse keni ndonjë pyetje. Faleminderit.